love story. Faleminderit shumë nëse keni zgjedhur që të qëndroni me ne sonte dhe faleminderit që keni qëndruar me ne lot 15 javë për të ndjekur një nga romancat më të bukura televizive. Kjo është një nga historitë mia të preferuara të dashurisë, do ta rrëfejmë sonte në këtë finale të bukur me gjithë protagonistët tan, ata që kanë mbetur në këtë episod të fundit që janë dy vajzat Gerda dhe Meri, të cilat duan të rrëmbejnë zemrën e saj Miri dhe patjetër kemi protagonistin emocionuar të këtij spektakli, i cili ka mundësi që të bëjë 3 zgjedhje. 1 të zgjedh Gerdën, 2 të zgjedh Merin, 3 të mos zgjedh asnjërin. Dhe ky është skenari që asnjëri nga ne nuk do, asnjëri nga ju nuk do, besoj. Por mund të ndodhi edhe tjetra që vajzën që ai do të zgjedh, të mos ta ketë për vete sepse ajo mund t'i thotë jo. Kjo është një e drejtë e konkurrenteve tona, të cilat në ceremoninë e trëndafilave do të sillen në këtë mënyrë. Produksioni i ka mbyllur të dyja në dy dhoma të ndryshme dhe asnjëra nuk do të ketë mundësinë që të shohë momentin e zgjedhjes së saj mirë dhe komunikimin e mesazhit me secilën prej tyre. Do të vi vajza e parë, do të marrë vendimin e saj mirit, dhe pastaj do të vi vajza e dytë dhe do të marr vendimin e saj mirit. Do të shohim deri në fund të kësaj mbrëmje se si do të shkojë kjo finale. Jemi të gjithë kurioz, e di që janë vendosur baste, janë vendosur në një provë të vështirë zgjedhje në audiencë të dyja vajzat, sepse sondazhet në portale gjatë javës nuk kanë përfunduar. Publiku do të ketë patjetër të drejtën e votimit në sondazhin e hapur në televizionin klan.al në websajtin ton. Ju mund na ndiqni duke shkarkuar aplikacionin Klani im edhe sonte, nëse se keni bër, bëjeni, ju lutem, nga çdo vend i botës Klan është me ju dhe unë jam shumë e kënaqur duke ju falendëruar të gjithëve ju që na keni ndjekur. Produksionin e jashtëzakonshëm të këtij formati, publikun, partnerët e biznesit. Faleminderit gjithë me zemër, është një natë e bukur, ta jetojmë të gjithë së bashku dhe të ftojmë tani dy opinionistët tan, do eci shpejt sot se kemi shumë gjëra për të thënë. Jerina Lalaj dhe Roberta Lia janë me mua. Jerinës dhe Robertit. Mirëmbrëma. Unë nuk shoh asnjëri me inat, unë shoh vetëm me dashuri dhe me admirim njerëzit që punojnë me ne. Sikur kemi lëmë, domethënë qëllimisht. Elegancë vërtet, Jerina dhe Roberti. Çdo herë sonde është në finale, është koha për glamur, kështu që elegancë. Në të gjata patjetër, përveç Bertit që sot e ka vendosur me pantallona të shkurtra, po klasi nuk është ujë, është rasti për të la klasi në akua. Je shumë elegant sot. Ta mam si dhëndër jeve, shumë si dhëndër. Si rock and roll boy. Kjo është dhëndër i rock and roll i love story. Jerina, është dhe më thuash mas tëre 15 javëve, si ka qenë për ty kjo përvojë televizive, një eksperiencë e re, apo jo? Një eksperiencë e re, në fakt, në një moment mu duk shumë e gjatë, pastaj u duk shumë e shkurëtër. Kam kaluar shumë bukur për te të gjitha komenteve dhe kësaj përtypjes e një formatit të ri, sepse të gjithë kemi kohë që t'i përtypim gjërat e reja. Për mua është një eksperiencë fantastike, u gjënda jashtëzakonisht mirë. Jam shumë e lumtur që ka ca momente në jetë që nuk duhet jesh protagonist dhe sonte është ajo nata, që shqyqysh e si jemi sa i miri. As Meri dhe as Gerda. Kemi qenë asje, kemi qenë sa i miri. Jo, kur, por në këtë ditë, kur duhet marrësh vendime, sot është pak e komplikuar. Po ne, gjithsesi kur gatuhet gjell dhe nuk i dhet kripu, nuk duhet pa krip. Kripa kush është në këtë rast? Pa kush është kripa? Vetë personazhi këtu, vetë zëndri rock and roll. I qeni kripa. Si ka qenë kjo javë për ty? Për mua është shumë fani, kam pas dy momente shumë të zgjeshme, dy surpriza Alketa të papara, dy surpriza më merë Valbona se lin lajnë telefon, të Bertolino, ku je Bertolino? Edhe, them, ti ku je, blabek, kishim ko pa u parë, shkova, ishte po bëndë një trajtim fytyrës në një institut bukurie, edhe harum koronën, bëm budalli që të ku përqafu, iku korona. Ndërkot, dele pronare e institutit, thot, a, Robert, kam nga fishopi një porosi për ty, do të ke një trajtim, do të dhurat nga fishopi, ndë këte, dhe, u shkoj të fishopi, jam klient shumë i regull, fa? Mi pu, u befaso, si ka mundësi, do, një trajtim komplet, gjithë shka e paguar. Do, shumë falim dhejt, do shkoj... Samir pjesë njëtë, Robert, ishte shumë gjë e bukur, ke fishopi shkoj gjithë ditë, ndoshta i ka bërë nga që unë jam i regull, ka një çmim
cilësi, balancë të fantastike. Ati do shkëtë për pjesën e stafit nesër. Dhe surpriza me bukur, po, ja, nuk e bërë, nuk ishte reklam, ishte një surpriz. Dhe dhurata që ka marrë nga shpresa pikal, kisha bërë një porosi për tre dhurata sekrete, cilat shqyqyr nuk më dollën. Ndërkohë, brënda ditës, i kisha bërë online, ka që janë qikë më të lira, do në shmime, thash, po, fitoj pak. Kjo është Robert Aliaj Dragota, gjësia e marketingu dhe promocionit. Jo, farë, jo, jo, masohën dhuratën, jo, nuk në qëmë. Ta gjëzosh dhuratën zotit, ishtë po dhuratat, aty është karike jote dhe aty është e jerinës. Jo, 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 masohën dhuratën në hotel, dhe jo, vetë që masohën, po masohën në qekë, kjo është surpriza, qeku, e kuptova. Të gjitha parë dhuratë, nesër, unë ke shpresa pikal, kafe. Lumë si ti. Unë nuk bërë reklamë. Zbën fare, asë një qikë. Fare. Zero reklamë, zero. Po edhe të them, për të sa më respektoj njërës. Natë në mirë dhe kalosh një romantë së bukur të televizive sotë, Robert. Mirë, tëftoj finalisën e parë shumë të emocionuar tani. Meri Murizi e presim në skenë. Shumë falim dhe erit edhe ti. E di që ke shumë fansa në rrjetet online, edhe shumë prej tyre kanë votuar emrin tëndë, si që kanë votuar një pjesë tjetër Gjenerdën. Të të bëjt disa pytje të vogle se publiku ka dëshirë të të gjojë sonte. Edhe duan të din qëfar ka këtu të këzemra jote. Që duan atu është hapur se qëfar në djenë. Je emocionuar shumë, besoj? Jam shumë emocionuar edhe në angth. E ndje vete si kur t'jem para një provimi sot. Je bukur të ka rënë një nur, nur i dashuris. Elegante, Meri, një nga vajzat e mrekullushme të këti kasti, fantastik, vajzash që kanë bërë histori në Love Story në këtë edicion. Jam shumë e knaqur që kemi rukëtuar bashkë. Edhe duat të më thua shtani të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Qëfar në djenë ti për Sajmirin, si janë përfshirë në djenjat e tua, ndihesh e dashuruar? Po në e vendosa të Love Story në këngën, Andy Williams, në fondoj dhe më bukur, ta bëjmë pak emocionale tani, se kjo natë është vetëm për emocionet e bukret e dashuris. Të them të drejta, Nalketa, nuk e mendoja që do përfshiesha kaq shumë. Sa herë që kam takuar Sajmirin, kam përjetuar emocionet të forta, gjithë të cilat i kam edhe tani dhe zemra më rre fort, po. Roma si shkoi, se keni patur një udhim romantik fantastik në Rom. Po, ishte vërtet shumë bukur, si një ëndër, dhe ende më duke sikur nuk jam zyuar nga ajo ëndër. Diçka që të kam betur në mëndje nga ky udhim i bukur dashurie, ke diçka për të specifikuar, për të anonvizuar? Po, kur kemi qënë tek Fontana Ditrevi, ishte vërtet shumë bukur atje, se kemi hedhur të dy monet. Një monet dhe kemi shpreur një dëshirë. Ajo ishte shumë do me thënë se për mua. Nëse je zgjedhura e Sajmirit sonë dhe si eshe vete nesër dhe nëse nuk je zgjedhura e ti, qëfar vlonë në kokën të ndë tani? Nëse jam zgjedhja e ti, dhe isha më e lumtura. Vajza më e lumtur në botë, ndërsa për pjesën tjetër nuk e mendoj të tani. Do shohim momentet e tua më të bukura në këtë show me shumë emocion? Ka përdorur pamjet më të bukura stafi post-produksionit, edhe ne do t'i shohim bashkë tani, shijoj dhe emocionoj dhe njerë ta këthejmë kohën brapsht, oke? Në regull. I shohim bashkë. Qëfar të tërhoj që ty, Meri, që të vjetë një këmë të mërë? Kam parë në video dhe nuk e ti, më duke shë... si e ideali që unë në ndërroj. Së më ka bërë ndë zemra të takë për dikë. Shpresoj që t'i arrisë unë, të bëjt takë. Gjithë mund të ftohtë të rinduar? Po. Po ke nga sikletë? Jo, qëtu i kam gjithë mund të ftohtë? A vëtuar të ftohtë, të thuj, zemë, në ndërë, ha?
është dashuria për ty? Dashuria është ndjenja më e bukur që ti mund të kesh për një. Premtosh që do luftojmë për njëri tjetrën? Sigurisht. Dhe nuk do të dorëzohemi as kundaj? Ta premtoj. Doja ta udhëtoja të gjithë botën me ty. Ke fluturuar në këtë ëndër të bukur me Sajmirin. Më mbetet vetëm të uroj shumë fat sonte. Shumë faleminderit. Edhe e di që je shumë emocionuar sepse e di se çfarë zemra një vajze të dashuruar. Sytë të shkëlqejnë sonte, uroj që kështu të mbyllet kjo natë. Këtë urim duhet ja bëj edhe një herë të sisoj. Të falenderoj. Gjërat që janë të shkruara ndodhin. Nëse është shkruar në ju do të ndodh. Shijoj këtë mbrëmje. Përshëndesim Meri Murizën e cila lë skenën tani dhe nuk na ndjek më që nga ky moment në spektakël, sepse kështu janë rregullat e lojës. Do doja që të ftoja protagonistën e dytë pretendente për të fituar zemrën e Sajmirit, beqarit më të përfolur të momentit. Shqipëria dhe jo vetëm, Kosova, Maqedonia, emigrantët na ndjekin gjithë sonte dhe kanë kuriozitet. Të gjithë na kanë pyetur dhe gjatë javës punës, ha, këtë do zgjidhë Sajmiri? Po nga ta dimë këtë do zgjidhë Sajmiri, s'ja ka thënë askujt, do presim fundin e kësaj mbrëmje. Mirpresim tani Generdën, konkurrenten e fundit. Nuk është e mrekullueshme gjithashtu. Faleminderit. Një nga vajzat më të mrekullueshme gjithashtu të castit, një nga vajzat më të zgjuara, më të përgatitura. Jam shumë e lumtur që erdhe nga Gjermania këtu për këtë spektakël dhe pavarësisht gjitha fjalëve që kanë qarkulluar në web, kjo është histori e sinqertë që ne si produksion e njohim. Ti erdhe sepse e pe Sajmirin në Instagram, e pe në spektakël, diçka u ndez tek ty dhe the unë do shkoj të pres biletën dhe do provoj. Bravo, nëse po. Nëse fati do funksionon me këtë djalë apo jo. Patjetër. Ke emocion shumë sot? Shumë. Je dashuruar ti Generda apo je duke filtruar gjithë këtë oportunitet? Mund të themi jam në një rrugë shumë të mirë drejt dashurisë, janë disa emocione pak të përzira. Dhe mendoj se kështu ndjet dashuria, nuk e di tani. Udhëtimi yt në Istanbul me Sajmirin si shkoi? Ka diçka për të vizuar, ka diçka të bukur që ka qenë takimi komplet i bukur, kështu që nuk mund të them ka qenë vetëm kjo pjesa e bukur, e kam shijuar në maksimum dhe shpresoj gjithashtu dhe Sajmiri. Nëse Sajmiri t'jep trëndafilin e fundit sonte, çfarë ndodh në fantazinë dhe imagjinatën tënde? Çfarë nuk ndodh? Nuk e di, tani janë emocionin që do i përjetoj në atë moment, kështu që normalisht që do ndihem shumë e lumtur, sepse gjithë sakrificat që kam bërë për të arritur deri këtu, do më shpërblehen në një mënyrë shumë të bukur. Nëse zgjedhja ti është Meri, thuaj më mirë tani që si e aq emocionuar sa në momentin e zgjedhjes? Normalisht që do mërzitem, por emocionet nuk komandohen, kështu që do i uroj shumë fat me Merin. Kompania jote në Gjermani, po na ndjek, atje po na ndjek, po na ndjek, ti themi i përshëndetje gjermanisht. Çfarë ti themi? Ti i përshëndesim bashk. Po un diçka mund të shqiptoj. Ich grüße euch alle. Ich grüße euch alle. Tash apo jo? Sidomos të grë grë. Shumë mirë, bërë, shumë mirë. Po ka bërë dikur një kurs gjermanishte për të lexuar, lexoj për të kuptuar se a them fare. S'ka gjë. Ne jemi tani të emocionuara të dyja bashkë sepse do të shohim një punë kolosale që ka bërë stafi produksionit me krye Vera Grabockën dhe patjetër të gjithë asistentët e produksionit, kameramanët, stafin e postproduksionit që ka edituar këto video të mrekullueshme kemi realizuar, do t'i llogaris sa video dashurie kanë qenë këto, sa filma takimesh të bukura. I përshëndes të gjithë. Edhe ka qenë vërtet një eksperiencë shumë e bukur për të tërë, kemi qenë shumë të frymëzuar gjatë gjithë edicionit. Të shohim disa nga momentet më pikante të takimeve të tua me Sajmirin. I ndjekim bashkë me emocion.
E dashur sa mirë. Besoj që ndjeve në kimi, mes nesh në takimin e parë. Kishe një shikim të thellë, njerëzor dhe shumë tërheqës. Nuk e di për ty, po për mua syt flasin shumë. Kur jam me ty kam një ndjesi sikur të njoh me vite, jo sikur është takimi i dytë këtu. Por ndjehem mirë, flas domethënë pa komplekse, pa bukur. Këto janë shumë gjëra të bukura që po thua. Me ty jam sikur ti plotson të gjitha kur jam me ty, domethënë një si mbrojtës. Si të përshkruaj në fjalë këtë emocion që kam kur jam dhe ty? Sigurisht që kur dëgjoj këto fjalë të bukura, më pëlqen edhe çdo djalë i pëlqen këto gjëra. Po, po, është vërtet, s'e bëj për ta bënë qetin. Të rrim këtu ose? Ja, mi do vazhdojmë të rrim këtë të rrim këtë i këtë. Goodbye. Sot dua... Qëmar? Të ndje i gënerën. Jo vetëm... me fjallë, por... qëfar kam të themë në shumë të? Dha me mendimin se sa i miri është djali perfekt, djali ideal që çdo vajzë do kishte qejf ta kishte pranë vetes. Nuk më ka gënjur as pak. Ky emocioni po vjen edhe rritet, nuk e di se çfarë është, por e di që është diçka shumë e bukur. Çfarë ndjen ti kur më shef mua? Kur nuk të shoh, as di presë të shoh. Unë kam më shumë se vetëm pëlqim e te. Jeta është vetë kujtime të bukura në foto dhe në video. Kto e bëjnë çdo moment që të përjetësohet. Gjenerda, nëse ka një fjalë të fundit që do t'ja thuash Sajmirit, i cili na ndjek tani në backstage, është momenti yt. Binde dhe thuaj pse duhet të zgjedhi ty. Sajmiri duhet të më zgjelli mua sepse edhe un kam zgjell Sajmirin dhe besoj se unë me Sajmirin mund të realizojmë të dy ëndrat që kemi bashkë dhe të arrijm të dy. Të uroj shumë fat sonte siç ja urova edhe Merit. Shumë faleminderit. Edhe dëshira tuaj u bësh realitet. E di që keni të gjitha të njëjtën dëshirë, po. Faleminderit Gjenerda Braçe. Do të zësh vend në prapasken, do t'ju ftoj edhe një herë që të shikojmë pastaj filmat e udhimeve që keni realizuar, okay? Ndërkohë duhet hap televotimin tani sepse kam shumë kuriozitet të shoh votimin e publikut. Cila mendoni ju që do të jetë zgjedhja e Sajmirit sonte? Në www.tvclan.al keni sondazhin e hapur me fotografitë dhe dy emrat e vajzave. Gjenerda apo Meri? Publiku do të fjalën e vet, televotimi hapet tani. Powered nga Vodafone. Shumë bukur. Ilda Lumani, autoria jonë, më thotë që kemi publicitet tani. Ilda Lumani, kemi bërë gjithë të rrugë të bukur bashkë. Faleminderit. Publicitet dhe kthehemi pas pak këtu, pas pak do të jetë Sajmiri me intervistën e tij. Na ndiqni. Ja kur i kthehemi në pjesën tjetër të spektaklit, më pret një zemër e kuqe me diamant sipër dhe tre unaza në këtë skenografi të Gaetano Castellit që simbolizon në rrethin e përjetshëm dashurinë që shpresojmë të jetë e tillë për zgjedhjet që do ndodhin në fund. Shpresojmë të kemi një skenar pozitiv. Dua t'ju kujtoj që Love Story do të rikthehet përsëri në edicionin e tij të dytë në shtator me një ndryshim të vogël në format. Dëshirojmë shumë që të kemi një vajzë dhe një djalë në front dhe secili prej tyre të ketë pretendentët
e gjinis për kace në të majtë e në të djatë të skenës. Do të shpalim audicionet në javët në vazhdim, ndërkaj që lajmi më i bukur është që fillojmë Peter Panin, kështu që gjithë ata që kanë fëmijë të talentuar, të cilët mund të kenë një sjellje shumë të mirë me kamerat edhe me të folurën publike, do të jenë shumë të mirëpritur që të vinë në audicionet, datat të cilave i kam shënuar diku, por nuk i mbaj mend. Më thoni datat, ju lutem, të lutem datat e audicioneve në Klan kur janë? 25, 26 dhe 27 shkurt në ora 10 të mëngjesit në televizionin Klan. Mirpresim të gjithë fëmijët e talentuar të Shqipërisë, Kosovës, kudo që ata janë. Ju dua fort dhe mezi pres të kem në panel. Nuk ka gjë më të bukur kur fëmijët më shohin dhe thonë, "Ush, ajo teta, unë jam teta," për ta që del tek televizioni Klan. Jam e bindur që gjithë prindrit që kanë fëmijë të vegjël të talentuar do vinë këtu dhe do të aplikojnë. Duhet të jenë fëmijët mbi moshën 5 vjeç që të jenë të artikuluar mjaftueshëm për ta përballuar një sfidë si kjo televizive. Ju presin të gjithëve. Ju dua shumë fansat e vegjël të spektaklit ton. Mirë. Të mirpresin tani Sajmir Kasemin, për të cilin flasin të gjithë. Hë Mojerina, erdhëm në finalin e spektaklit. Këtë të zjedhi Kasemi. Kasemi sot nuk e shofë mirë, po dirësit nga pak është këshu në ato momentet e fundit të vit nga tregojnë një gjë më tepër. Ta mirëpresim Sajmir Kasemi dhe të mundojmë t'ja heqim emocionet, t'ja letësojmë pak. Sajmiri vjen tani. Mirë mbrëma. Si e sot? Mos më pyet fare si jam sot. Emocion? Sigurisht që po. U dhëtuam 15 javë, ram qarkë të rëthor Shqipëris, në ason dhe një Shqipëri shumë të bukur, të mbushur me romanze, me dashuri, dhe tani do të duhet të bësh zgjedhjen. Kemi thënë që ka tre opcione, ose zgjedh Gjenerdën, ose zgjedh Merin, ose nuk zgjedh asnjërën, ose po zgjedh njërën dhe ajo të thotë jo, do i kësh prapë i lumtur. Sa është kjo opcion që nuk përjashtohet? Së mbasë ndonjëra prej tyre të dalë i lumtur. Rëndësika të dalësh i lumtur, eksakt. Se ndonjëra prej tyre mund të thotë që ti nuk je sjell mjaftueshëm mirë, nuk e ke menaxhuar mirë situatën dhe megjithëse ti je zgjedh mund të thotë, më fal, po si e ti zgjedhja ime, kështu që se përjashtojmë këtë skenar, që sta uroj në fakt. Për ne Sajmiri ka qenë një djalë jashtëzakonshëm për mënyrën se si ka punuar si profesionist dhe pastaj si njerëz. Ne do të shohim tani bashkë disa nga momentet më të bukura në këtë show, i ndjekim bashkë. Fatale që ka puthe, nuk puthemi dot në... Puthja nuk është me detyrim. Ta kesh sigur që unë jam shumë pasional në dashuri. Kjo së ndodhë në asë i rast ti thuash një femre që unë do të puthi, po do puthe gjithë shoqet, nuk puthemi këshu. Po mirë, po ti, po që i imi, e vetëm i imi, kuptonë. Pa e gjion që do jesh vetëm i imi e fund të letar këtojnë gjitha kosë këra. Po e që unë të ditë pak, po të putha të e humba motrën. Këto. Këto cëk cëk pra, cëk cëk, cëk cëk, cëk putje s'janë ata. Qështë filmat e dëshurisë, fillen dhe mbërën me i putë. E mua së ke shante. Si unë nuk shumë të që se më duke se keftot. Thank you.
dashuri e vërtet nuk ka gjë, domethënë mendoj në këtë botë që të ndaj nga njëri tjetër. Nuk është thjesht xhelozi e një vajze për një vajzë tjetër, është ngarkesë, depresion i gjithçka i që na rrethon. Unë mendoj që për dashurinë njeriu duhet luftojë. Respektoj Angelin shumë si njeri, por unë kam dëshirë që të përqendrohem te vajzat që janë këtu tani. Besoj të na mbash mirë se po zonë kesh, jemi 11 këtu edhe e di vetë tani që ndodh. Ja, vajzë, e, po që të bëja drek një jetën time. Për të shërën shpirtin. Të trëndafil duhet t'ja dhuroj Kenerdës. Të trëndafil duhet t'ja dhuroj Merit. Të njeriu që dua, jam gati të bëj gjithçka. Kujtime shumë të bukura. Ke fituar një film jetë të jashtëzakonshëm për veten tënde që në kohë do marrë vlerë. Dua të përshëndes në mënyrë veçantë sot Redonën dhe Jessin, të vetmet vajza nga kasti që kanë ardhur këtu dhe po ndjekin live. Jeni fantastike goca, Redona dhe Jessi, bravo. Po përshëndes të gjitha vajzat e tjera protagonistat të cilat thyen tabu mentalitete, guxuan, erdhën këtu si vajzat lira të emancipuara dhe moderne, edhe provuan fatin e tyre në dashuri pavarësisht se nuk janë pjesë e këtij spektakli, ato janë pjesë e historisë së këtij spektakli. Sajmir, disa pyetje të shkurtra tani për ty. I ke numëruar ndonjëherë sa trëndafila ke dhënë në këtë spektakël se u lodhe duke dhuruar trëndafila? Unë mendoj që një mashkull nuk duhet numëroj sa trëndafila ose lule dhuron në jetë, por ato që nuk i jep. Për shembull, unë kam pas një rast që një vajze nuk i kam dhënë trëndafil dhe ato trëndafil s'do e harroj kur. E dim që gjithmonë momenti i trëndafilave ka qenë një moment i vështirë për ty, e kemi ndjerë këtë gjë. Në një histori dashurie ka lot, ka mërzitje. Ti për lotësh ndonjëherë qan për dashurinë, ke qartë ndonjëherë të ka ndodhur këtu në këtë spektakël, ndoshta më parë në jetën tënde se që burra të qajnë tingëllon gjithmonë pak shumë e çuditshme, është një burr i brisht sikur nuk. Unë në fakt nuk kam qartë, edhe nuk do të thotë që një burrë që qan ose që lotët janë një zhburrërim për një burr. Moment dobësia. Sigurisht që ka pas momente që jam mërzitur ose jam acaruar, po më tepër me veten time, me ndonjë ngut timin ose diçka që jam shprehur gabim, dhe të nesmen të shkretat veglat e palestës që kanë heqë. Atyre e ke shkarkuar gjithë tensionin, mirë ke bërë. Për cilën nga vajzat i penduar që nuk i ke dhënë trëndafil dhe kush nga vajzat e vetë eliminuarat ka mërzitur? Se më mbahet mend që gjatë episodeve kemi patur momente që vajzat kanë lënë studion e larguar dhe ti prapë me shumë elegancë i vetë përmbajtur se ke shprehur mërzitjen tënde, po mbas pyetjeve në fakt s'ka pëlqyer si gjest, është dukur një gjest dobësie nga ana e tyre. Edhe unë jam një qenie njerëzore dhe sigurisht që kam pasur momente të mia të reflektimit ose të pendimit, por ka pas rast për shembull njëra nga vajzat që është vetë eliminuar, unë kam pasur në mendje të hiqja javën parë dhe nga takimi që kemi pasur nga përlotjet e saj, kam menduar, ok, ndoshta e kam gabim dhe ti jap pak më shumë kohë në këtë rrugtim. Por janë gjëra njerëzore, unë sot jam i lumtur që në fund këtu në finale jam me Merin dhe Generdën,
që në sytë e mi kanë qenë vajzat më të mirat këti kastit. Kemi zvulluar shumë pasionet të tua gjithashtu gjatë ti spektakli, të kemi parë duke nga ranien, si pilot avionash, hipizëm, skiator, çfarë është një gjë e çuditshme tjetër që ke bërë për hir të emisionit dhe të simpatisë për këto vajza këtu? Në fakt kemi patur aventurat ndryshme dhe jemi knaqër shumë, por që sa i mirë ka sejmi do ullë të dhe të peta pyregu, se kështë e imaginu në e njëtën time. Edhe me trajnimin që ka marrë tani, i kam vënë vetës dhe tyrë, o bëj baklava o plas. Një co për mua të lutëm se është për e mërësira ime preferuar. Sa i mirë ka sejmi duke hapë petët e bjureku, të është në fakt plani më i bukur i filmave. Sa i mirë ka pasur shumë fashë theme në media digitale, media digitale bën punën e saj, ky çmimi që do të paguash kur bëhesh i famshëm, ti vjen nga një realitet tjetër, biznesmen në Gjermani, edhe u përballe papritur me një sukses 24 orësh i cili zgjati gjithë këtë javë. Shumë portale shpesh nuk verifikojnë lajmet që botojnë, ka diçka që ty të ka prekur, të ka mërzitur, të zhdukur e pa drejtë që do ta komentosh sonte këtë finale? Sigurisht që kur e fillova këtë rrugtim televiziv e mendova këtë gjë, se mediat me këtë punë merren, domethënë do ketë lajme, do ketë thashë theme, do ketë kritika, por unë nuk jam tip që më prekin këto gjëra, por më tepër më ka ardhur keq kur janë cënuar vajzat me thashë theme dhe kjo ka qenë diçka domethënë që më ka ardhur keq. Me vajzën që do zgjedh, të gjithë kanë një pyetje, çfarë do ndodh? Vjen me ty në Gjermani, vazhdon njoja pas kamerave, fejoheni, bashketoni, çfarë ndodh, pyesin të tërë, si pas konceptit tëndë për një lidhje, që fillon në televizion? Unë mendoj që kjo duhet shkojnë një mënyrë shumë naturale, do më thënë, ne të fillojmë njerë njohen pas kamerave, dhe pas taj të shofim, hapi tjetër mund tjetë një bashketes, po do ishte si fillim shumë mirë njerë të njifnin pas kamerave. Bukuri, tani, Sajmir Kasemi, sonte, i gjithë publiku ka vetë me kuptoj, po kjo është pyetja më e rëndësishme, është pyetja 1 milion dollarë që duan gjithë të dëgjojnë. A jeti i dashuruar në këtë spektakël, a të presim ne që sot i do zgjedhësh një vajzë, apo mund të ketë një surprizë? Këtë ta lejmë në fund spektaklit ta zbulojmë, se po e thashë tani. Suspansa vazhdon. Vetëm një pyetje kisha unë, i ke thënë ti ndonjëherë ndonjë vajzë në jetën tënde të dua të dashuroj? Apo do ta presim sonte në këtë spektakël nëse do kemi një skenar pozitiv? Sigurisht që i kam thënë, sepse të dua është gjë më e bukur që ti mund t'i thuash një vajze ose e kundërta. Prandaj kur e ndjen, duhet ta shpresh patjetër. Bukuri. Një intervistë e shkurtër me Sajmirin dhe pas publicitetit do të shohim se çka ndodhur në udhimin e tij të fundjavës romantike me Merin në Rom dhe Gënerdhën në Stamboll. Janë filma që nuk duhen humbur, qëndroni me televizionin Klan. Kur kthej kohën brapsh dhe kujtoj natën e parë, edhe sidomos përgatitjet e këtij formati të guximshëm, kishim shumë pasiguri, edhe më kujtohet që ju ftoja të gjithëve në Instagram, në spot, kemi një beqar shumë interesant, vajza lëvizni, duhet vini se ky formati do të realizohet në Shqipëri për dhënë shembullin e një romance elegante televizive. Kemi patur shumë aplikime, po vetëm pak vajza mbetën në fund të hinkës, sepse hasën shumë pengesa, familja, mentaliteti, komshiu, daja, gjaja, tezja, halla, dikush i kanë zitur, dikush i ka penguar. Kështu që vajzat 21 protagonistët që morën pjesë meritojnë një duartrokitje të fortë nga ky publik fantazë. Se s'kemi publik në fakt, po duartrokitjet i kemi gjithsesi si muzikë në sfond. Shofa aty tek balkonet që kemi diku te 7-8 persona të cilët duartrokasin falënderit. Na mungon shumë grotësia njerëzore e njerëzve të gjallë këtu, po ç'të bëjmë, do presim që pandemia të përfundoj. Sajmir, kush është ky djali, ky avjor i vogël që vjen çdo javë këtu? Asistenti yt? Ky është ja, një kuçëri i vogël dhe fan si më i flakt i Love Story-t. Të përshëndesim. Se ne i kemi fansat nga 5 vjeç deri moshuar. Po sidomos të moshuarit, ata i ke fansat më të zjarrt. Vin mesazhe për ty pafund nga gjitha anët e botës. Tani të shohim se sa do eci parashikimi i atyre që betojnë që ti do zgjedhësh Merin ose do zgjedhësh Gënerdhën. Goca, jemi gati, jeni futur përsëri në skenë dhe unë ju ripërshëndes. Të ndjekim romancat tuaja me Sajmirin. Filmi i parë do të na çojë në Rom. Merin, do na thuash disa fjali për eksperiencën tënde me Sajmirin, si u soll ato ditë? Roma është vetë shumë romantikësht, të ma gjeps. Nga takimi në Rom ishte vërtet e magjishme, një ëndër, dhe aty unë ndjeva vërtet e sigurt në ndjenjat e mia ndaj Sajmirit. Dhe besoj se jemi përfshirë të dy bashk në atë takim.
Duke falenderuar shumë Arlo Travel, do t'ju çojmë tani virtualisht, edhe pse janë kohë të vështira për të udhëtuar, në Romën e mrekullueshme ku një romantë dashurie ka ndodhur. Gener Dashe për herë të parë, Meri rishijohe sa i mirë e shojmë bashkë. Përshëndetje. Dhe ja ku jam, këtu shumë pranë finales, e pushtuar nga emocionet. Këtë herë, sa i miri si vend takim ka zgjedhur Romën e bukur, një kryeqytet plot bukuri dhe histori. Produksioni më ka sjell këtu në këtë vend takim që sa i miri e ka lënë Piazza di Spagna dhe mezi pres që ta takoj. Sot pëlqej. Ës përveç qytet shumë i bukur dhe qytet dashurie. Edhe shpresoj të kalojm takimin ton të fundit sa më bukur. Sa më bukur sot. Ashtu dohet. Të kënaqemi pafund. Kjo është Fontana di Trevi. Të kam sjellur këtu që të hedhim një monedh edhe të shprehim dëshirën tonë. Dhe të shpresojmë që na plotësohet. Ardhja këtu ka një kuptim, domethënës. Ne erdhëm sot, por mbas se do vinë sërish këtu bashkë. Shpresojmë të plotësohet dëshira dhe do vinë më një herë, po më shumë. Po të bëja dhe gjyru me pajton. Se kështë me nduar, e? Ja. Mo më pëlqenë se është diçka veçantë, sepse me makina, me këto, gjithë gjitha ndekur, kurse tu në Romë është shumë veçantë këmë pëlqenë, dhe më duket gjë shumë romantike. Lërim fare këtu në? Mos themi. Nuk e flisë italishtën, por duke ardhur shpesh këtu, edhe e pëlqeja si vend dhe më vinte i natë, do më thënë që mos ta flas këtë kështu. Dhe kështu fillova duke e mësuar nga pak.
që ti zgjodhe pikërisht Romën për të mësjell mua. Nuk e di, mendoja që do na shkonte në dy si qytet shumë. Se ti ke pak atë stilin kështu italian. Ti para është Koloseu që të shkojmë tani. Po kështë qef që të e në të kohën atërë, që që në gladiator. Julius Cezare. Tani kam të angthin, se janë këto ditët e fundit dhe... Sigur tjetë këtë takimi një fundit. Unë dua që ne mos mendojmë fare për që do jetë nese. Por të jetojmë dhe të shiojmë njerë këtë takimin tonë këtu, maksimum, dhe të shohëmë si të shkojë historie jam. Në regu, për dhe sa arritëm dhe e këtu, kjo do thotë që në jam e rëndësishme për të? Sigurisht që duhet të adish ose duhet të kesh kuptuar dhe e mësot që ti e shumë rëndësishme për mua, sepse gjithmonë ku kemi qënë bashkë, jam përpjekur për të treguar nga takimin takim që më ke bërë më shumë për vete. Për ndaj duhet që të shijojmë këtë takim sot edhe mos mendojmë për asgjë tjetër. Për sot je ti gladiatori im. Kemi 3 muaj këtu dhe po ta mendosh edhe ky rrugtim, ky program ka qenë tamam si një luftë gladiatorësh. Për ju vajzat. Tani. Po ti në rregull e ti ke fituar betejën deri tani. Unë e ndjej veten fitimtar që kam arritur betejën e fundit. Po. E kemi ditën e hënë betejën e fundit. Dhe më ke lënë pak në ankth tani, asu nuk e di se si do shkoj. Por shikojmë çfarë ka këtu brenda. Dhe shikojmë këtë ditën e sotme. Kam arruar çdo gjë çfarë ka ndodhur. Dhe dua vetëm të jem me ty. Vërtet është takimi jonë i fundit sot dhe në fakt dhe unë nuk do të doja që do më bëronte sepse jam kënaqur vërtet. Kjo ishte një mbyllje shumë e bukur. Jam ndjerë gjithmonë shumë mirë me ty dhe vërtet më ke kënaqur çdo takim. Nuk e prisja që do arrija deri këtu. Dhe ndjenjat e mia, çdo fjalë, çdo veprim ka qenë i sinqert ndaj teje. Jam shumë i lumtur që jemi të bashkë sot tu, dhe të kam të pranë. Do shtë të kalu gjithë jetën time. Të përmëtoj që nëse unë dhe jem zjedhja jote, do të bëj njëri unë më të lumë tërë në botë. Jam aqë lumë tërë, por edhe friksuar. Nuk jam aqë entuziaste sa javët e tjera. Duke qenë që jemi drejt finishit dhe... Ja, ato, emocionet, ato sikletet të hënës. Uroj që mos jetë këtë takimi në fundit. Dhe në doja shumë që këtë udhëtim që bërëm këtu në Romë, kishte qenë udhëtimi në i parë si qift, por do shta një herë tjetër? Shpresoj. Ti e di shumë mirë çfarë viti kam kaluar unë dhe u gjenda pranë teje pas fatkeqësisë time dhe vërtet më ke ngrohur shpirtin. Ke qenë një nga
pjesa më e bukur e jetës time që s'kam për të harruar asnjëherë. Vetë që je një vajz shumë e bukur, je edhe një vajz që ka një zemër shumë të madhe dhe më bën gjithmonë që të ndjej dhe të rrahen në zemrës tënde kur të më afrohesh. Nuk të isha menduar kur që të rrisë një vajz këtë kast më bën të kaq për vete dhe të ndjej kështu për dikë. Në më thënë, një pasë këmë arritua. Mendoj që deri diku, po. Po nëse më zjedhë mua, në më thënë, nëse dalim bashkë, qërë do bëjmë pas taj? Sigurisht, në ratë parë, një njohje më intensive dhe pa kamera. Pas taj, mendoj i pashketesa, është habi tjede. Sepse unë me njëri që dua, më do rria kur do të një lërgësi ose pa e parë ose pa e takuar, këndaj mendoj që këtë do ishte habit tjetër. Kam shijuar çdo minutë që kemi qenë bashkë. E njëjta gjë edhe për mua dhe të falenderoj për gjithë këtë kohë të gjatë që kemi pas në Love Story dhe më ke dhuruar edhe ti mua dashuri, vëmendje, emocione të reja. Dhe sido që tjetë zjedhja jote në fund, edhe pse do doja e tisha unë, prapë do kesh një vënd veçantë në zemën time. Që i keni të përjetësuara në këto video të mrekullueshme, këto takime dhe këto emocionet bukura, sido që të shkojë në finale. Të pëlqeu? E rijetove edhe një herë. Më pëlqeu jashtëzakonisht. Do mbetet vërtet një kujtim tepër i bukur. Keni një shkëlqim tjetër sot në sy, të dyja. Gjenerd aty kur shikon në fundjavën paralele të saj njërit. Me gjithë afeksion, me gjithë romans, çfarë ndjen? Shpresoj që mos ma bëje këtë pyetje sot. Jo, përpiqem të jem në lëkurën tënde, të jem empatike tani, se më thën drejtë kur e pëlqen kaq fort një djalë, saqë pëlqen disa mirën, duhet të jetë pak e sikletshëm apo jo ta shikosh në këtë kontekst? Normalisht që kanë qenë çdo takim ka qenë sikletshëm me një vajzë tjetër, imagjino takimi i fundjavës me një vajzë tjetër, po takimi bukur ishte, normalisht ishte shumë takimi. Kur takimi Sajmirit në Roma, apo takimi me Gjenerdin në Stamboll? Ja, ta shofim dhe komentoj pastaj. Sajmirit s'po e bëjt të flasi, japi me njerë filmin në Stamboll, ku nga ka quar Sava Tours, një nga kompanitë e udhimit më prestigjioze dhe besuara, në përmjet cilës ju mund planifikoni pushimet tuaja me 50% discount deri në fund të marsit për të shkuar në Antalya me shpresën që Covidin do e kemi mundur të gjithë. Të shohim bashkë romancën e Gjenerdës dhe Sajmirit në Stamboll. Gjenerda, për takimin ton të fundit, kam zgjedhur Stambollin, sepse mendova ta bëjmë jashtë Shqipërisë të takim. Ky është një qytet nga më të preferuarit e mi, dhe nga takimet që kemi pasur, e di që më ke thënë që nuk e qenë kur, dhe përveç se është një qytet shumë historik, është edhe një qytet shumë romantik, dhe prandaj doja që ta kalonin këtu, këtë takim fundit.
Jam bërë tamam bingo, sepse unë në Stambol kam patur qef me ardhur gjitha të po. Kushtet ishte imaginuar që udhëtimin e parë në mes të mishin dhe bëja me sa njëri. Jam shumë e lumtur. Duhet të tregoj anët më të bugrat Stambolit dhe anët më të bugrat mjet. Hey, don't jump with my wife, hey. Okay, okay, one day. Hop. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. What? Thank you. Kjo këtu është qesma e famshme e Hyremit, e sultaneshës Hyrem. Ndoshta e ke dëgjuar nëpër filma. Për ta njohur vetë nuk e njoh, po e kam dëgjuar sepse ju shehin edhe shoqjet e saj ftesin. I shohin këto serialet, a? Kjo këtu është Xhamia Blu e Sultan Ahmetit. Edhe është më e famshme këtu në Stamboll, por është ndërtuar nga një arkitekt shqiptar, arkitekt Sinani. Shumë interesante. Shumë interesante, prit se kemi edhe shumë gjëra të interesante që të shohim sot. Si që ke marrë vesh, unë vdes për ëmbëlsira, të kanë shumë qef. Dhe këtu në Turqi mbahen për baklavat, lokumet, që i bëjnë shumë të mira. Nuk e di çfarë preferon ti më shumë. Baklavan me arra. Okay. Tradicionale. Tradicionale. Tu ka dhe me pistak dhe duhet sot që të provojmë disa të ndryshme. Okej. Okay. Jam dakord. Të shofësh jer, shijet e mija. Lokumet thuhet që përdoren vetëm për dasma. Dash ka lokumet i do më thënë. Sa edhe lokumet. Në fakt, jetë jem bërësira i në të. Nerda, kompliment që në ke bërë si një princesh sot, shumë elegante. Faleminderit. U përpoqe që të tregoja disa vende të bukura sot Stambollit. Shpresoj të kem pëlqyer, por tani doja që të fokusonim vetëm te njëri tjetri dhe ta fitullonim darkën me një koktejl. Faleminderit. Dhe unë doja të të falenderoja për sëri për këtë ditë të bukur që kaluam sot bashkë. Sot jam kënaqur jashtë mase. Ta më thënja pas kam arritë që dhimë. Ja ka arritë. Kam shumë dëshirë dhe unë që të shiojmë këtë takim në fundit brenda Love Story, por dua të të ndjej për sëri sot. Një gëzuar për një takim sa më të bukur. Do kështë shumë qef në fakt që kështë qënë tje o sot që do organizoj e këtë udhëtim, do të shifja qëfar kështë qef gjenë erda. Shpresoj që ky është udhëtimi fundit që do kemi në bashkë, shtu që po ma dhe ti mundësin me organizuar unë ditë qka mas Love Story-t, do të atërgoj me gjithë qef se qëfar do kështë organizuar unë për ty. Këptojt vetëm gjërat bukra. Qëfar ishte gjëja që të pëlqeu sot më shumë?
Çdo gjë ishte kishte atë lezetin e vet, domethënë çdo moment, por momenti që do m'ngeli gjithmonë në kujtim është ai momenti i akullores. Ishte era e parë sepse këto gjëra i kam parë vetëm nëpër video dhe era e parë që e përjetova vet. Sa akullore ka gjithë ndepur ta e pak shumë veçante me humor atë pjesë. Po, ishte shumë bukur, shumë lezetshëm. Sa mirë unë ndihem sot në vendin e duhur. Me njeriu në duhur dhe nuk e di, nuk ka ndjesi më të bukur se kjo që po përjetoj unë tani në këtë moment të doja që ti ta dije. Gjithashtu kjo vlen edhe për mua. Çfarë po shihja para se të ulnim këtu, këtë urën e Bosforit dhe po mendoja se si do ishte për shumë po të vinim bashkë këtë verë të lumë të pa mendime duke shjuar njëri tjetrin dhe po imaginoja pak. Në qofë se ne të dalim bashkë nga këj program, pse jo? Pse jo? Shme pak të që do bëni. Unë kujtojt në fakt si sigurisht e dije se ko kaloj shumë shpejt. Ajo nata parë që erdhe, që zbrite shkallët dhe erdhe plot energji, plot pozitivitet. Dhe unë mendoj që njeriu vet ketë atë shkëndin që në fillim kur takohet me dikë, sepse po nuk e pati atë është shumë vështirë që atë lindi. Dhe unë kam pasë që natën e parë një shkëndi me ty dhe sot që kemi arritur këtu vetëm a ke përforcuar atë ndjenjë dhe atë mendim që kam pasur. Atë natë mbaj mend edhe unë shumë mirë, sepse kur zbritëm ne tre hyrjet e reja, të pyeti Alketa, sa i mirë si ndihesh tani? Dhe ti the, Alketa na erdhi buzëqeshja. Dhe tani, duke menduar, tani i lidh gjëra. I lidh gjëra sepse dy vajzat ikën, dy vajzat e reja që erdhen me mua. Edhe unë kam akoma buzëqeshjen. E ke akoma, nuk të ka ikur shoqër. Edhe kjo më bën shumë të lumtur. Unë këtë të hënë, sigurisht që do jetë e hëna më e vështirë jetës time, se kam për të marrë një vendim shumë të rëndësishëm. Përveç zgjedhjes që do bëj, kam atë ankthin që mos lëndoj asnjëherë nga vajzat. Bëjm diçka sa i mirë, e harrojm fare këtë të hënë, sepse tani dua të jetoj vetëm këtë momentin dhe këtë mbrëmje me ty, 100%, sepse sot jam 100% e jotja. Prandaj me ty këtu që të shijoj këtë mbrëmje vetëm me ty dhe të fokusohem vetëm tek ti. Fokusohem. Mirë, e di që kjo është pyetje shumë e vështirë dhe mbas se do ta duhet presin fundin e programit, po cili nga takimet të pëlqeu më tepër? Ku kalove ti më mirë? Se pyes vetëm vajzat, po në fakt na duhet shumë edhe impresioni yt. Ishin të dy vërtet takime shumë të bukura edhe nuk e di, domethënë të dy shumë emocione me shumë zemër me të dy. Diplomati takimet, politikisht korrekt Irina. Nuk mund të them domethënë cila ishte më e bukur. Sigurisht s'u ta thuash. Ke që gjithmonë shumë gentil me 21 vajza, nuk ndryshon peshore e sonte. Do t'i mbaroj koha televizive në klan dhe akoma zë ta kemi marrë vesh. Po po shkojmë drejt fundit, po shkojmë drejt fundit, që pritja mbaroj. Më thuaj cila është zgjedhja e saj mirit për ty sonte, Irina,
duke parë dhe këta filma final. Kjo mos është muzika në telenovele turke, se këtu në Shqipëri dhe ishën shumë. Kjo është muzika Ezelit edhe ka qenë nga telenovelat më të bukura që ka transmituar Klani ndonjëherë. Ezeli është grupo burr. Ezeli ishte një goxha burr, një turk. Ne kemi Ezelin tonë, Erina. Prandaj ka kontaktuar regjizori turk për telenovelen e radhës në Turqi. Një big up për Klanin që zgjedh produkte shumë të mira. Prite kur ta shikosh Ezelin shqiptar në ndonjë telenovelë. Pse jo, nuk ka asnjë njerëz sipas teja. Ma bëj një parashikim. Nuk e ndaj dot mendimin. Të dyja vajzat mua m'pëlqejnë shumë, duken të mrekullueshme, por edhe ti politikisht korrekte. Jo, jo, por ta ti bëj një thirrje të fundit dhe mund të shpëtoj akoma. Mos u largon nga beqarat, mos ai mirë ç'të duhet ti nga punë. Mos o trim. Jo, zgjedhja ti mund të jetë që nuk zgjedh asnjërin, ha, nuk e presh as si opsion, kështu që të presim. Unë të presërish. Ai e di vetë. Ti do që ti bashkohet komunitetit beqarëve. Të rritë beqarët është një komfort zonë e jashtëzakonshme. Na rof neve 15 javë këtu që jemi djersitur, djersët shur, kemi bërë të lof. Po dashuria është e bukur. Dashuria është e bukur, po pa kompromise. Le të shojmë deri në fund. Robert, do kemi një love story të finalizuar bukur sonte sipas edhe me kë? Unë dyshoj që do kemi një love story, vërtet e dyshoj pa. Po pse Robert? E dyshoj nga gjithçka që kam pasur në të gjithë këto 15 javë, do unas njerëz kam pa atë që kam dash shofun. Po dyshimi im është dyshimi im, nuk dua fare që të tani nuk e di çfarë do zgjedhin, nuk ka rëndësi cilën do zgjedhin, rëndësi ka që të jetë serioz. Përfundimisht ta zgjedhin një, domethënë sepse këtu pastaj do të jetë shumë keq situata për neve që e morëm seriozisht 15 javë dhe për vajzat që u afektuan dhe kaluan një kohë, domethënë duhet të jetë shumë serioz. Sepse është një fakt që ka 12 vjetë që kërkon grua në televizion. Sa i mirë. 12 vjetë? 12 vjetë? Jo, për ke dalë edhe një show, kam para një video që qarkullon që ke dalë një show në Gjermani. A ti e kam fituar, Robert. A ti e ka fituar, ka qënë vajza o që ka qënë në front? E nuk e di, po mirë, mu ta ketë. Ka qënë konkurent. A po më keqë. Se atëherë ky vjen për të bërë kalukon, është këtë gjë mu se ka qënë qërë. I ka përqyrë për voja, tjetërit. Ka qenë vajza që ka qenë në fronë, ka zgjedhur, ka fituar, ka qenë sa vjeç ka qenë ose. Roberta, ajo ka qenë para Roberta, ajo ka qenë para 8 vjetësh, edhe ishte e kundërta që ishte një vajzë që zgjidhte. Unë mora pjesë dhe fitova. Zjati një histori diku 5 muaj me atë vajzën. Por atëherë kam qenë i vogël, diku 23-4 vjeç edhe se të ndroj rolet tani që jam 33. Tash ta ndryshoj. Unë shpresoj se për mua do të jetë zgjënjëse. Pas publicitetit, vini re, pas publicitetit. Këtu do të ndodhi zgjedhja e spektaklit, sepse s'dua që ti marrësh një minutë kohë zgjedhjes së Sajmirit. Kush do të jetë zgjedhja e Sajmir Kasemit? Generda apo Meri? Publiku vazhdon voton në websajtin e televizionit Klan. Pas pak do të kemi votën tuaj dhe pas pak do të kemi versionin final të zgjedhjes së Sajmirit. Qëndroni me televizionin Klan publicitet. Jemi në momentin final më të bukur të këtij spektakli dashurie. Ky është momenti i zgjedhjes. Kujt do t'i thotë Sajmir Kasemi, unë të zgjedh ty? Ky nuk është një propozim për fejes, ky nuk është një propozim për martesë. Ky është propozimi për të njohur njërën nga vajzat më tej për te kamerave, atë që i ka bërë që zemra tira më shpejt dhe më fort. E para që do të vi sot këtu për të marrë vendimin e ti, është Generda. Dhe unë dua që stafi produksionit tani taftoj Generdën nga dhoma ku ndodhet, ku nuk ndjek spektaklin dhe nuk e di nëse është e para apo e dyta. Asistentët ju lutem të më lajmërojnë kur Generda të jetë gati për të bërë hyrjen e saj të fundit spektakolare, sepse ky është momenti i vendimit të rëndësishëm të dashurisë. Kemi gjithë shumë emocion. Është shumë bukur të flasësh për dashurinë dhe romancën, sidomos në kohë të vështira si këto. Mirpresim Generdën dhe unë lë skenën duke të uruar shumë fat Sajmir. Përsëri, fat Generdës, fat Sajmirit. Me gjithë zemër, nëse kjo do të jetë finalja e dashurisë së spektaklit tonë, ju uroj një histori të mrekullueshme. Është momenti juaj. Generdën, dhe të parë duhet të falenderoja që ke lënë gjithë shka pas dhe ke ardhur këtu për mua. Kemi pasur disa takimet bukra që s'do i haroj kur. Si mëngjesi bukur që kaluam bashkë. E vdita që bëm shopping që ti zgjodhe veshjen e radhës. Mbajtëm në korçë me ski, që edhe s'kishe shumë talent, por dhe maksimumin tënë. Dhe
Stambolli ishte mbyllja më e bukur se mund ta imagjinoja. Duhet të falenderoj për kohën, për kushtimin, ndjenjat dhe dashurinë që më ke dhuruar në këtë rrugëtim. Ky është një moment që unë e urrej, por nuk duhet të lëndoj dhe duhet të jemi sinqert me ty. Zemra ime ka marrë një tjetër drejtim. Prandaj më vjen shumë keq për ti nuk je zgjedhur e ime. Të falenderoj, sepse si që thash dhe qëpar, emocionet nuk komandohen dhe e kam shijuar dhe unë qdo moment me ty. Dhe shpresoj që ti t'je shilum të në rukëtimin të ndë me Merin. Shumë falenderoj dhe qdo të mirë të rojtë. Gjenerë dhe abrace, që të vdritë të qeni ka vajzat e mjatë preferuara në këtë spektakl. Ti do kishe zgjedhja sa e mirë, kjo zgjedhja e produksionit, kjo zgjedhja ime. Falenderoj shumë për modelin e vajzës cilë. Faleminderit dhe ti, Alketa. Edhe dua t'i them gjitha audiencës që gabohet rënd kur gjykon dhe para gjykon, ka patur një lumë akuzash ndaj teje, kanë vërshuar kaq shumë polemika rreth faktit që jetonit rastësisht afër në titin qytet, edhe duke si një skenari ndërtuar, po ja që nuk është kështu. Ja që s'kisht asnjë skenar pas gjithë para gjykimit tuaj, të falenderoj me gjithë zemën e mërë produksionet dhe të uroj shumë sukses dhe gjithë dashurin tënde dhe dito që të meritoj. Dhe unë ju falenderoj shumë Alketa, ty, Vera Gabotska, Nilda Lumani, gjithë produksionin që është mbrapa kësaj skene dhe që jam përkushtuar mua me kaq shumë vëmendje dhe psikologjike dhe për pamjen time që të ngjaj gjithmonë e bukur. Dua shumë. Dhe unë ty. Gjenerë dhe abrace, lë skenën, të falenderoj me gjithë zemër. Presim që Gjenerë dhe të largohet tani, sepse Meri nuk dojtë di që ajo është dyta që do marri vendimin. Do të shojmë se kë ka votuar publiku, në qofë se mund ma jepni ju lutem, ma jepni dot me titra, si pas votimit tuaj në website-in e televizionit Klan, fituesja e zemrave tuaja, edhe që mendoni ju se duhet jetë qift me Sajmirin pas të spektakli, është pikërisht Meri. Të shojmë nëse Sajmirin du të zgjedhi Meri, se mundë mos e zgjedhi. Se qka Sajmiri në kokë dhe në zemër, e di vetëm Sajmiri. Sajmiri, së të themi, bëm 15 javë një rrugëtim tjerë zakonshëm dashurje të gjithë bashkë, ti do mbetesh në mëndjen e shumë shqiptarve, në mëndjen e këti produksioni, në zemra tona, ke që një djali mrekullushëm, nëse ti do të azjetësh Merin sot, të urojmë vetëm që të kesh një jetë lumtur për te i kamerave dhe një njoje sa më të bukur. Shumë falemderit për gjithë shka që i këtë në këti show, do jesh i paharuar për ne. Të më ndimojnë asistentët nëse Meri është këtu, ajo nuk e di nëse është e para apo e dyta. Le të shpresoj që do kemi një zgjedhje, që do kemi një finale të bukur, një happy end. Më thoni, Meri është këtu? Është nga shkallët apo nga Unaza? Po, më thonë që Meri është këtu, le të mirëpresim vajzën e parë që merë vendimin e Sajmirit sonte. Vjen Meri. Sajmir, suksese. Meri, më në fund, një ku jemi. Nuk e ti, e kështë minduar në fillim që do ishim sot bashkë këtu në finale. Por unë, nga momenti parë që të kam parë, kam pasur më shumë se një pëlqim ndaj teje. Kemi pasur takimet më të bukra bashkë, takimi parë që unë gatova për ty, takimi për kryshlindje që bëm temën bashkë. Ishe vajza vetme që më bërë bëj bjurek. Dhe kjo takimi fundit në Romë
ishte për mua takimi më i bukur në Love Story. Megjithatë, kam pasur momente që kam menduar ndoshta ne dy kemi kërkesa të ndryshme nga jeta. Ti do të vazhdosh modelingun, unë mendoj të krijoj një familje. Ti e shef jetesën në Shqipëri, kurse unë jetoj në Gjermani. Sigurisht që ti pyet veten pse po ti them gjithë këto fjalë. Dhe përgjigja është që ti je zgjedhura ime.